mos të arroni të nëndishtni në kanalin tonë në Youtube, duke bërë like dhe subscribe. Pia e vetme e cila ka dëshmuar që largon një ndyrën të barku, ju nevojiten vetëm tre për bërës. Kjo pia përmban repa, limon të pashëruar dhe mjalt. Pjesa më e mirë janë repa të shtuara, kras dy për të tjerë shumë të shëndecëm, po përse repat janë kajqë të mirë, Ato ndimoj në humbjen e peshës, presionin e lartë, problemet me frimarjen, kockat e forta, imunitet, funksionet e traktit të tretjes dhe shëndetit të zemrës, repat janë përdorë pre mira vitesh dhe gjendën pëthuaj se kudo në botë. Ato përmbajnë shumë minerale dhe ushyës, si dhe fibra, vitaminë C, folate, kalqum, kalium, magnes, zing dhe vaj i nërgini, i cili është glukozilonat shumë i mirë, Akoma më mirë, a i ka shumë pak kalori, vetëm 6 për porcion dhe është një mrekulli për humbje në pesh. Nëse merë një një rep të madhe, grini sasin që ju nevojitet dhe pjesën tjetër mund të ruani në frigorifer me një leta aluminit të mbështjel, së bashku me perimet të tjera. Për të mbajtu të freskët për të pak të në trejavë, përzini me 4 lukë qaj lëngë limoni dhe një lukë qaj seqerë mund të përdoni dhe uthull në vënd të limonit, Në këto mënyrë mbajeni në kavanoz receta e humbjes së peshës, 125 g rrepa, 3 limon. Përpara se ti përdorni limonët, vendosini në një enë me ujë dhe shtoni pak uthull dhe lërni për 10 minuta, si edhe 3 lugë gjellë mjalt. Merrni rrepat dhe i përzieni, pastaj në enën e blenderit shtoni limonët e paqëruar ashtu siç janë me lëkurë, pa fara dhe i përzieni mirë së bashku me rrepat. Shtoni mjaltin dhe përzjeni dheri sa e gjithë masa të jetë e një trajqme. Doza, një lukë qaj, dyherë në ditë gjatë vakteve të ushimit për të pakton të rejavë. Mosaroni të nëndishtni në kanalin tonë në Youtube, duke bërë like dhe subscribe.